Bashkimi Evropian nuk duhet të humbas më kohë në procesin e antarësimit për vendet e Ballkanit Perëndimor. Përfaqësuesi i lartë i BE-s, Josep Borrell, deklaroi pas takimit me ministrat e jashtëm të vendeve të Bashkimit Evropian se negociatat me Shqiprinë dhe Maqedoninë e Veriut duhet të hapen brenda presidencës franceze. Në takimin me ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor, është diskutuar që vendeve të rajonit që kanë harmonizuar politikat e jashtme me ato të Bashkimit Evropian, të ofrohet angazhimi zjeruar politik me Bllokun Evropian. Në konferencën për mediat, përfaqësuesi i BE-s kërkoi nga Serbia që të ketë një qëndrim të qartë lidhur me marrëdhëniet me Rusinë. Për dialogun Prishtinë-Beograd, Borrell ka kërkuar respektimin dhe zbatimin e marrëveshjeve të arritura më parë. Po ashtu, Borrell bëri me dije se ende nuk ishte arritur një marrëveshje mes vendeve të BE-s për embargon e naftës ndaj Rusisë.